Pushteti vendor rezulton me një stok detyrimesh ndaj bizneseve dhe qytetarëve në vlerën e 3.3 miliard lekëve apo 33 milion eurove në fund të dhjetorit 2024. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, ajo që vjet re është se ka një ulje shumë të lehtë të borxheve në raport me shtatorin 2024, por në krahasim me dhjetorin 2023, ecuria ka qenë pozitive pasi rënja e këtij stoku regjistrohet me afro 15 milion euro. Detyrimi vendosur nga qeveria për shlyerjen e stokut duket se po ecën në rrugën e duhur, pasi tashmë çdo bashki në vend nuk e arrin më vlerën prej 1 miliard lekësh që më parë ka qenë e zakonshme. Të dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave tregojnë se nga totali detyrimeve të përpambetura ndaj bizneseve dhe qytetarëve, 933 milion lek janë detyrime të papaguara për investime publike, 528 milion lek për shërbime, rreth 380 milion lek vendime të gjykatave dhe 1.3 miliard lek shpenzime të tjera. Por a ka ndryshuar renditja e bashkive që kanë më shumë detyrime dhe cilat janë ato që kryesojnë? Referuar listës, vlera e borxheve që kanë bashkit nuk lidhet domosdoshmërisht me sipërfaqen e tyre apo numrin e popullsisë, përveç Bashkisë së Tiranës. Konkretisht në vendin e parë renditet bashkia Kavaj, duke lënë pas Tiranën, e cila ka kryesuar për një periudhë të gjatë. Kavaja rezulton me një vlerë detyrimesh afro 738 milion lek. Më pas renditet bashkia Tiranë me 570 milion lek borxhe, shifra më e ulët e regjistruar ndër vite, ndjekur nga bashkia Pogradec me 238 milion lek, më pas vjen bashkia Rogozhin me 161 milion lek dhe Vor me 154 milion lek, duke ja lënë radhën Dimalit, Dibrës dhe Cerrikut. Ajo që vjet re është se nga top lista e 5 bashkive me më shumë detyrime krahasuar me shtatorin 2024 ka zbritur bashkia Lezhë dhe është përmirësuar në renditje Vora. Ndërsa në fund të listës së bashkive sa i takon vlerës së borxheve, renditen bashkitë Malësi e Madhe, Kuçov, Korç, Hast dhe Patos. Bashkitë kanë pasur si detyrim që të dorëzojnë pranë Ministrisë së Financave një plan të detajuar për shlyerjen e stokut të detyrimeve dhe t'i përmbahen atij.